Ilnisa po ston foton me meritonin dhe ajo thot gjithçka për lidhjen e tyre. Ilnisa agoli dhe meriton një kishë u njohën në shtëpinë Big Brother VIP Albania 3 ku dashuruan me njëri tjetrin ndërsa pas përfundimit të këtij reality show dyshja po shihen romancën e dashurisë. Së fundmi zhbanoria ka bërë publike në Insta story me meritonin ku shihen duke kaluar momente romantike. Ato pozuan duart e kapurat teksa po udhëtonin në makinë, duke se dyshja janë të dashuruar dhe tashmë janë duke kaluar momente të paharrueshme. Drejt tyre, një martese mund të jetë së shpejti në planet e tyre të afërta.